Çmendet moti, vendi përfshihet nga vapa ekstreme, temperaturat arrin 50.7 gradë Celsius, shënohet rekord. Australia ka barazuar ditën e saj më të nxehtë rekord pasi një qytet i largët bregdetar raportoi temperatura prej 50.7 gradë Celsius. Temperatura në Oslo, Australia perëndimore të njëjtën, përputhet me një rekord të vendosur në vitin 1962 në Australinë e Jugut. Oslo dhe zonat përreth mund të shohin rekorde të thyra përsëri me temperatura që do të rriten pak të premten. Këto temperatura vijnë pasi Australia perëndimore raportoi zjarre të mëdha në pyll muajin e kaluar. Një zjarr pranë lumit Margaret ka djegur më shumë se 6000 hektar tokë, duke detyruar evakuimin. Byroja Meteorologjisë konfirmoi të njëjtën se Onslow barazoi rekordin në 14.26 me kohën lokale. Sipas mediave lokale, temperatura mesatare në Onslow në këtë periudhë të vitit është 36.5 gradë Celsius. Dy qytetet të tjera raportuan temperatura mbi 50 gradë Celsius të njëjtën. Vapa rekord vjen vetëm disa ditë pasi një raport nga sistemi satelitor i BS konfirmoi se 7 vitet e fundit kanë qenë më të nxehta të regjistruara. Valët e të nxehtit po bëhen më të mundshme dhe më ekstreme për shkak të ndryshimeve klimatike të shkaktuara nga njerëzit. Bota tashmë është ngrohur me rreth 1.2 gradë Celsius që nga fillimi i epokës industriale dhe temperatura do të vazhdojnë të rriten nëse qeveritë në mbar botën nuk bëjnë shkurtime të mëdha të emetimeve.